Nisi ditën e sotme në mjediset e Pallatit të Kongreseve në Tiranë, panajiri 26 i librit, një ngjarje mbarkombëtare e kulturës. Panajiri tradite përvitshme tashmë mbledh bashk shtëpit botuese nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malizi. Për këtë vit, panajiri i ribashkohet dhe vetmja librari digitale në Shqipëri, Sigal Audiobooks, platforma e parë digitale e librave audio në Shqip, e cila sjell tek shqiptarët brenda dhe jashtë kufive pa asnjë kosto, librat e autorëve më të njohur vendas dhe të huaj, i cili do të jetë për 5 ditë rresht me stendën e saj në panajir. Sigal Audiobooks rritet ditë pas dite dhe muaj pas muaj me platformën që sot numëron mbi 300 tituj librash nga zhaner të ndryshëm dhe mbi 50.000 përdorues nga Shqipëria, Kosova, Europa, SBA-ja dhe mbarbota. Librat mund të dëgjojnë falas në çdo kohë nga celulari ose kompjuteri. Si mund të regjistrohemi në Sigal Audiobooks Pikal? Shumë e thjesht. Mjafton të shkarkoni aplikacionin Sigal Audiobooks Pikal në App Store ose Play Store. Shkoni tek pjesa login dhe me vetëm një adresë e-maili mund të jeni një prej mira përdoruesve. Pjesëmarrja e Sigal Audiobooks në panajirin e 26 të librit është dhe një ftesë për qytetarët që ta përqafojnë këtë qasje të re dhe unike në Shqipëri. Ndaj mos harroni, përgjatë 5 ditëve nga 15 deri në 19 nëntor, Sigal Audiobooks ju mirëpret në Pallatin e Kongreseve. Sigal Audiobooks, merre librarin kudo dhe kurdo me vete.